Jo, pip, qëni, që po bëni? Sa, ta shë gjasht e gjys. Edhe, ashtë ta me bëm janë njës një vlog. Shqet, jo më nuk. Jo më nuk, për mund. E ki, ka përshkojmë bërë? Ka përshkojmë? Këta që më nukës për Prizren. Jena me këtu me në gjerë në këzonë. Edhe me zavendës me në gjerë në këzonë. Edhe kë... E më dojnë shtashe mrugës për Prizren me stafi ekip, ekipa princ. The Ole Corporation. Yes, the Ole Corporation. Edhe përshkojmë Prizren, pojmë Nisan, përshkojmë shumë Prizreni, edhe një këpë vlogin. Ta dhuk, edhe po t'ka dhe që gjithon për ty kom ku. Bebe ti ama, bebe ti një ama. Alo. Can I present you? Ma? Ka po pin ko? Ka po min ko api pin? Ate, ate, ju presim tu të shesh bur. Ajt, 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 ajt më samot, ajt, ajt. Ardhëm për zërën ajo? Ardhëm. Ta që mojmë Prizren? Prizren. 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 Edhe... Ka përkullin? Ta që përdojlim pak. Ardhëm që të Prizren me dojlë pak. Për shëtitim për zërënim pak Prizreni. Po ka, po ka ftof pak. Ja, nice va. Që i beri. Ja, që i beri. E, ju bëvë mirë, a? Gjembi të bëvë mirë. Yes. O, ju bëvë mirë? Ne, o, së në në. Alo, ne, ku të vini bëvë mirë? Haj, bema, haj, sa po shumë pa shef.
Pizzeni. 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 Ta sojë në te... Te obi, te obi. Olbi po obi. Po olbi ro. Obi store. Obi qashia. Edhe ku ka veni mal. Full. Full njerës, halo. Sabasi. Që shëtë në? Hadë për tjerë. A ti në të maks. Të në zanë tjera burë. Zanë tjera? O, ne, dhe më në gjerë më është rajë. Qa kone sa? Qa kone sa një këni? Vjetë asë që të dhe rani jam të... Dhe rani jam. Sa dhe rani bëhet mirë, a? Dhe më thonë. Dhe më thonë atë... I kam gjysë për gjysë. Abas. A bo një fot? A bo një fot është tu? A një bi i të nejë. A bo që su më manilë. A bo që su më manilë. Manilë hinë që tu po shpirë. Që lutë atë të si me ta qitë këtë duhe. U lutë këtë. Hajtë pëli bjë njëra po ta këthen? Ko ka që e thot birë? A do ma jeshtë. Po ka për tëtë bjë e apyshe flokë. Vole o bjë. Vole. Vole. Por për për dojsh, në pas e o ma betin e mija. Leçkan ko, ka si fatik. Jo, të luj të roli e në kështë atë në kështë sputu me folë. Së ljakur. Pizzan. What? Oh, what? I love pizzan. Ah, bien, tu vois qui quand. Kom të mund ninja. Kja panda. A mu shvequ kom e dhe si ka? Birë, ti gjithmon gjithit karate, birë. Ti gjithmon gjithit karate. Ari was kung fu fighti. O, kom. O, kom. Ka kop gërshë. Ja, s'pëdem birë ti. Baba e doj. Ishtë në lomë dhe pashtë. Në më dojnë në stash, je marë në Paris. Po shi, dhe kjo në Disneyland. Kështu për një rani matë mirë të bugi. Ja, ja, atë shtu, shtu. Në posë ka që fërë dush? Në posë ka që fërë dush? Fërë gumë, a për kapë? Full guma, qëka, 20 euro. 20 euro guma, këm leku, e putall që pe guma 20 euro. Dhe thona, 2 dit këra më qasët? Para më nota, po 2 dit guma më ongër, qërë që ke marrë? What the fuck?
rrugës, qëna qëna rrugës, qëne që shëpëjnë pare. Jo, qka që ka për video nësë ovo dhe shpesoj që ka përqy, boni like, boni subscribe, puni komente, s'kini qep për pjesë tjera, për ekipën princ, me dojnë në video. Boni follow në Instagram, yoadriatik, për më njëftu për gjdo njëftim tjetë që ku me bo, për video lidhë me kanal. Faleminderit.